konstaton që janë rastet e takimit që duhet të heqë dorë nga mandati i zgjedhurit vendor apo deputetit. Po? Kjo se nuk e bën struktura shtetërore me kërkesën e 1/5 së deputetëve, shkon gjykatë kushtetuese. Kemi gjithë kohë, i flasim për dekriminalizimin, duhet i ke ky, duhet i ke, asnjëri nuk vepron. Pra, nga njëra anë, qoftë ne e themi që nuk vepron struktura shtetërore majoranca, pse nuk vepron opozita? Se ligji parashikon që nëse nuk vepron këto, ti më zotëri do vesh gjykatë kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese pastaj ka një procedurë tjetër. Dhe këtu pastaj dalim tek, sepse gjithë presin, sa ligji është në përputhje me kushtetutën. Ajo që po thot zoti Bylykbashi është që zoti Roshi në këtë rast e humb automatikisht mandatin dhe s'ka asnjë shans tjetër thotë. Dhe këtu se provohet. Në këtu se provohet. Ai thot jo, nuk ka fare ligje historia gjykatës kushtetutëse, por ajo thot ta godasin ligjin themel. Organi përcaktuar nga ligji veproi. Korrozon gjithë ligjet domun. Që është prokuroria. E ke bëri punën prokuroria. Po. Ktu është rasti kur kryeministri nuk vepron, i çohet kërkesa dhe apo komisioni qendrori zgjedhjeve. Ka raste ku i dërgohet kryeministit për ministrat e vet. Po. Në ato raste i drejtohet gjykatës. Se kanë dalë dhe ministrat të inkriminuar. Është ligji parashikon të gjitha opsionet e mundshme. Po. Nuk po. Ka çudi. Mas pak kohësh, kur spaku të filloi punën, do ketë nga këto ministrat e sotëm i dërgohen. Pra në rastin konkret se jemi te rasti Roshi, i pari i drejtohet komisioni qendrori zgjedhjeve. Për sa kohë duhet të përgjigjet? Vetëm gjë që mund ta ndihmojë zoti Sollaku, zoti Roshi është nëse del i fajshëm apo pa fajshëm para gjykatës për falsifikim të formularit. Pastaj gjithë gjërat e tjera i kanë mbyllur me jo vetëm administratën, po me çdo lloj, me gjitha çdo lloj organizim zgjedhur në Shqipëri. Ky ishte një turp i madh në Shqipëri gjatë gjithë këtij viti. Cili? Rasti fakti që neve sot e kemi akoma detyrë. S'keni asnjë shans thot zoti Bylykbashi. Jo. Ndërkohë vetëm një minutë. Mirë mbrëmje zoti Peza, mirë mbrëmje zoti Selami. Po. Të gjitha palët, përfshi edhe neve si mbrojtje, po? Jemi në situatë pas. Të gjithë presin që të vënë gjykatë kushtetuese dhe të shohin që ky ligj i dekriminalizimit është në përputhje apo jo me standardet kushtetuese, me konventin evropian. Kjo është një çështje tjetër në rastin konkret. Por gjithsesi çando vendim të merret, çështja do të jetë kushtetuese. Pse do shkojnë gjykatë kushtetuese? Do shkojnë gjykatë kushtetuese sepse gjithkush ka të drejtë të ankohet lidhur me sanksionet që merr ai ndaj vetes, përfshi dhe ligjin e dekriminalizimit në gjykatën kushtetuese. Ligji respekton standardet kushtetuese. Ligji a respekton standardet e Konvencionit Evropian të Drejtave të Njeriut? Mund të shkojë si individ apo duhet të shkojë përmes 1/5 deputetëve? Nëse ai do ndëshkohet, duke hequr mandatin, diskutimi do vetë. Në gjykatë kushtetuese. S'ka rrugë tjetër. Pra ju po thoni që nëse vepron Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do të ardhë maksimum vetëm për proces tregut ai zotëria, por procesi nuk ka asnjë ngjyrë. Kushtetuta ka ndryshuar tani, ka ngjeruar. Si ka ngëm, si ka ngrënë Komisionin e Gjykatës. Ka një gjë, gjykata kushtetuta e Republikës së Shqipërisë pikërisht për të evituar çdo lloj tentative në in extremis të personave të kriminal, të cilët janë në parlament, janë në pushtet vendor, janë në administratë, sigurisht gjithë do t'i provojnë të gjitha, edhe Strasburgu do t'a provojnë, do të tentonin të gjëja parë thonë gjykatës kushtetuese. E gjykata kushtetuese që bie nën presion, sigurisht nuk është një problem i madh. Undrua kushtetuta pikërisht për këtë. Pra ligji e ka bazën kushtetuese, autorizon këtë ligj për të qenë kaq i ashpër, në mënyrë që këta zotëri mos jenë këtu më. Po, vetëm një pyetje zoti Sollaku. Zoti Roshi dha vetë dorëqen në momentin e parë kur u publikua dokumenti dhe më pas e ktheu. Pse e ktheu? Në fakt nuk jam dieni të lëvizjeve tij në momentet e para. Kishte mësuar, nuk e dinte. Po. Mësoi që kishte një vendim dënimi dhe në kuadrin e ligjit dekriminalizimit dha dorëqen. Pastaj i konsultuar me avokatët që ka edhe në Itali dhe i rezultoi që ky vendim ishte bën nul, sepse ishte i vitit 93, sipas tij, por ndërkohë ende nuk ishte një vendim të qartë që të justifikonte gjithë vendimarrjen e tij për t'u larguar nga detyra. Dhe për këtë u kthyen derisa të provohej.